Misioni i OSB-s në Kosovë sot ka publikuar raportin e monitorimit të proceseve gjyqësore për lëndët e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Raporti, pjesë e një programi më të gjerë të monitorimit të gjyqeve të OSB-s në rajon, analizon 52 raste të krimit të organizuar dhe korrupsionit, përfshirë 670 seanca dëgjimore të monitoruara nga misioni midis viteve 2021 dhe 2024. Shefi i misionit të OSB-s në Kosovë, ambasador Michael Davenport ka thënë se raporti mbulon 5 jurisdiksione rajonale dhe se luftimi i krimit dhe korrupsionit është çështje etike për sundimin e ligjit. Miratimi i strategjisë së sundimit të ligjit ishte një hap pozitiv. Raporti thekson shembuj të praktikës së mirë të rasteve të profilit të lartë. Përkundër të gjithë këtyre, perceptimi publik paraqet një mungesë të besimit për sistemin gjyqësor, sidomos në kërkim të llogarisë për zyrtarët e lartë nga ana organeve të drejtësisë. Misioni i OSB-s shumë vite ka publikuar raporte që kanë të bëjnë me monitorimin e gjykatave dhe proceseve gjyqësore, sepse vetëm kështu mund të nxjerrim konkluza dhe të bëjmë analiza për atë se çfarë po ndodh, sidomos në trajtimin e rasteve të korrupsionit dhe krimit të organizuar. 670 seanca dëgjimore janë përfshirë në këtë raport, 38 raste të profilit të lartë dhe 16 raste të krimit të organizuar. Donjëherë ka pas mungesë të konsenzusit për të shtyrë përpara reformën gjyqësore. Ekipi ka nënvizuar çështje kyçe që përfshin së pari zvarritje, seanca jo produktive, kapacitet jo adekuat dhe mungesë resursesh, llogaridhënie performance dopt e mekanizmave përkatës, shkallë lartë lirimit nga akuza, pra raporti jep rekomandime specifike për të fokusuar këto hallka, tha Davenport. Ndërsa, ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu tha se ky raport ka qenë një proces i gjatë dhe i detajizuar që ka përfshirë edhe angazhimin e institucioneve të vendit. Raporti rajonal i përgatitur nga OSB-ja, vlerësimi i efektivitetit të reagimit gjyqësor ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit në Ballkanin Perëndimor, është një dokument me rëndësi të veçantë. Ky raport përmban një analizë të detajuar të situatës aktuale dhe rekomandimet kyçe për adresimin e sfidave që kemi para vetes si institucione të Republikës së Kosovës. Duke e filluar që nga koriku i vitit 2021 deri në mars të vitit 2024, ky raport ka qenë një proces i gjatë dhe i detajuar që ka përfshirë edhe konsultimet me bartësit e funksioneve gjyqësore dhe përgatitjen e raporteve specifike për jurisdiksionet e ndryshme. Përgatitja e këtij raporti për Ballkanin Perëndimor në tërsi është mundësi e mirë që të kemi edhe një perspektivë rajonale mbi këtë fenomen dhe rrjedhimisht edhe të ndërmarrim hapa ndërshtetror për adresimin e këtyre pengesave të përbashkëta. Më lejoni vetëm të shpreh gatishmërinë, por edhe vullnetin si ministri i drejtësisë dhe si ministri i drejtësisë që të mbështesim në gjitha fushat brenda kompetencave tona adresimin e këtyre rekomandimeve. Sot dua edhe njëherë që të teksoj vullnetin tonë si qeveri e Republikës Kosovës për promovimin e kulturës së integritetit në institucionet publike. Dhe në anën tjetër gjithashtu të shpalos edhe rezultatet e Ministrisë së Drejtësisë në luftën e pakompromis të cilën jemi duke e bërë në parandalimin dhe luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Siç jeni në dieni, në programin e Qeverisë së Republikës së Kosovës për vitin 2021-2025, ne kemi vendosur si objektiv strategjik dhe prioritet luftimin e korrupsionit dhe përmirësimin e integritetit dhe llogaridhënies në institucionet e drejtësisë. Dhe në kuadër të kësaj objektive, kemi vënë rënd të parë zhvillimin e procesit të vettingut në sistemin e drejtësisë, themelimin e byros për konfiskimin e pasurisë të pajustifikuar, miratimin dhe zbatimin e strategjisë së sundimit të ligjit, po ashtu reformën e madhe në Këshillin Prokurial të Kosovës, por edhe administratën e sistemit të drejtësisë. Ambasadori i BE-s në Kosovë, Tomas Sonjag, tha se drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar dhe se Kosova po vazhdon të përballet me stërzgjatje zgjatja të rasteve gjyqësore. Raporti ofron 17 rekomandime shumë të vlefshme që përfshin të gjitha sistemet e drejtësisë në Kosovë, gjykata, Këshillin Gjyqësor, Këshillin Prokurorial, pra të gjitha palët inkurajon këto institucione që të zbatojnë rekomandimet e renditura në këtë raport, tha Tomas Sonjag.